Përshëndetje, mirë se vini në video leksionet e faqes Youth Online Work dhe specifikisht në video leksionet që kanë të bëjnë me instrumentet e programit grafik Photoshop. Shkojmë të eksplorojmë tani këtë instrument që quhet Blur Tool dhe shohim se cilat mund të jenë funksionet e tij. Okej, masi kemi klikuar, siç themi edhe më përpara, pra këtu kemi madhësinë. Në këtë moment duket ok, këtu kemi cilësinë e pra që është 50% fortësia e transparencës, sepse ky instrument ka të bëjë me harmonizimin ose me mjegullimin e ngjyrave në atë sektor ku ne do të klikojmë. Për ta parë më nga afër, shtypim në tastierë Ctrl dhe plus, në mënyrë që të afrohet fotografia dhe ajo ndërhyrja që bëjmë të jetë më e dukshme. Pra, fillojmë në këtë rast duke është kontrasti më i madh, pra tek rripat e fustanit, dhe siç e shihni, nuk është më një zezë fort, por në këtë moment është disi e mjegullt, pra është zbutur, është bërë paksa e sfymuar, ose duket sikur është mjegulluar pak, pra dhe provojmë që në të gjitha këto vendet ku është kontrasti, në skajet pra të fustanit, të e shohim që nuk është shumë në krahasim me këtë pjesën këtu ku nuk kemi ndërhyrë, pjesa tjetër është disi e veshur ose më e mjegullt. Okej, ky është një nga funksionet pra që ka, sepse ky instrument, sepse ndonjëherë ndoshta mund të hyjë në punë, mund t'ju duhet që të zbutet paksa ajo pjesa ku ka kontrast mes një ngjyre dhe një ngjyre tjetër, pra që të harmonizohet ndoshta më tepër. Vazhdojmë sërish me Sharpen Tool. E cila i merr në një formë të caktuar, siç e shihni. Pra dhe i bën me një kontrast, pra këto borde ku ne po ndërhyjmë, pra dhe këtu gjithmonë, mund t'ja rrisim paksa fortësinë dhe shohim pra që funksioni është i njëjtë edhe këtu. Okej, vazhdojmë duke e eliminuar dhe këtë për të provuar instrumentin e radhës, i cili është i ngjashëm dhe gjendet po në të njëjtën tabelë. Thjesht veprimet që kemi bërë ne mund t'i eliminojmë pra. Vazhdojmë sërish në Smooth Tool. Pra, kjo me një pjesë tjetër dhe ka po të njëjtin funksion. Natyrisht dhe lart janë cilësimet të cilat sipas dëshirës pastaj ne mund të kemi, pra nëse përpara kishim harmonizimin e ngjyrës së parë me të dytën, tash i kemi harmonizimin e ngjyrës së dytë, pra përparimin e ngjyrës së dytë me ngjyrën e parë, pra. Okej. Kjo mund të ishte pra një pjesë që ne e kemi rritur, pra këtë sfumaturën e ngjyrës së zezë. Dhe në këtë rast, pra mund ta shohim më qartë. Okej, sërish i eliminojmë dhe këto aksione për të vazhduar me instrumentet e radhës.